Në lajme ndër të tjera do të njëjë Shqipëria është në këmbane alarmi në lidhje me përhapjen e frutit. Lajmi është konfirmuar nga OBSH. Gjirokastra lexon myslimen është aktiviteti që u mbajt pikërisht në qytetin e gruas së Shkurt. Rritet sërish mosha e pensionit, tashmë gratë do të dalin në pension afërsisht 61 vjeç dhe burrat 67 vjeç. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizioni Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Shqipëria është në këmbane alarmi në lidhje me përhapjen e frutit. Lajmi është konfirmuar nga OBSH. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka lëshuar një paralajmërim të fuqishëm në Europë. Sipas saj, prevalenca e infeksioneve të frutës është në shkallë më të lartë të një dekade. Sipas të dhënave publikuar kohët e fundit, në botë 82.596 njerëz ishin infektuar, 72 fëmijë të rritur kanë vdekur nga sëmundja e parandalueshme gjatë vitit 2018. Këto statistika të fundit janë më të larta në 10 vite, duke vënë në duke se ato janë 3 herë më shumë se viti 2017 dhe 15 herë rekordi i numrit i ulët i njerëzve të prekur në vitin 2016. Fruti është raportuar në 47 nga 53 vendet e rajonit evropian të OBSH-s vitin e kaluar. Sipas të dhënave, mbi 92% e rasteve të raportuara ishin të pranishme në 10 vende, Ukraina me numrin më të madh me 53.218, Italia dhe Franca që regjistronin respektivisht mes 2.500 dhe 2.900 raste dhe me Shqipërinë pothuajse 1.500 raste. Pamja për vitin 2018 e bën të qartë se ritmi i tanishëm i progresit në rritje të normës së imunizmit do të jetë i pamjaftueshëm për të ndalur qarkullimin e frutit. Ndërsa të dhënat tregojnë bulimin jashtëzakonisht të lartë të imunizmit në vend rajonal, ato gjithashtu pasqyrojnë numër rekord të prekurshëm dhe të vdekur nga kjo sëmundje. Kjo do të thotë se boshllëqjet në nivel lokal ende ofrojnë një derë të hapur ndaj virusit, bën me dije OBSH. Organizata tha se do të vazhdojë të punojë për përmirësuar normat e vaksinimit. Ne nuk mund të arrijmë popullata më të rëndësishme në nivel global, siç u premtuan në vizionin e OBSH-s për 5 vitet e ardhshme, nëse nuk punojmë në nivel lokal. Ne duhet të bëjmë shumë dhe ta bëjmë më mirë për të mbrojtur secilin nga sëmundjet që mund të shmangë lehtësisht. Fruti është një virus i lartë ngjitës që përhap përmes ajrit nëpërmjet kollitjes dhe të shtitjes. Simptomat përfshin eth e skuqjen të gjithë trupin, mund të bllokuar dhe sy të skuqur, ndërsa shumica e njerëzve që prek nga sëmundja do të arrijnë të shërohen brenda 2 javëve. Fëmijët e të moshuarit, ata me sistem imun të komprometuar ose të prek nga sëmundje tjera mjekësore janë në rrezik të pasojave më serioze. Shkalla e vdekshmërisë së sëmundjes është deri në 20 deri në 30% varësisht të nivelit të kujdesit shëndetësor në dispozicion të individit është infektuar. Sëmundja mund të parandalohet nëpërmjet mjeteve të vaksinimit që u jepen foshnjave. Në shumicën e vendeve përfshirë Shqipërinë, vaksinimi është falazën se administrohet në 12 muaj, afro 95% imunitet ndaj sëmundjes, ndërkohë që norma e vaksinimit në rajon janë afërsisht 90% dhe 10% që nuk kanë vaksinuar po shkaktojnë rritjen e numrit të infeksioneve. Ata që nuk pranojnë të vaksinohen paraqiten rrezik, jo vetëm për veten, por për foshnjat janë shumë të vegjël për të imunizuar ose për ata që nuk mund të vaksinohen për arsye mjekësore. Koncepti i imunitetit është si shumica e popullsisë është e vaksinuar dhe për këtë arsye imun. Sëmundja konsiderohet e zhdukur deri në atë pikë saqë nuk paraqet rrezik për ata që nuk janë vaksinuar për shkak të moshës ose kushte mjekësore. Normat e vaksinimit kanë rënë në nivel global për shkak të mbizotrimit të njerëzve që besojnë se ekziston një lidhje midis vaksinimit dhe autizmit. Lidhja u përmend për herë të parë në një studim i cili që atëherë është tërhequr dhe konsiderohet gjerësisht si mit nga organizatat mjekësore dhe profesionistët në gjithë botën. Asnjë studim nuk ka gjetur asnjë lidhje midis vaksinimit dhe shfaqjes së autizmit në fëmijët. Gjirokastra lexon myslimen është aktiviteti që u mbajt pikërisht në qytetin e gruas së Shkurt. Autoriteti për informim mbi dokumentat e sigurimit të shtetit në bashkëpunim me Muzeun Musineko Kalari dhe Wikimedians of Albanian Language organizuan aktivitetin Gjirokastra lexon myslimen. Figura shumë dimensionale Musineko Kalarit, veprimtares politike kulturore dhe shkrimtares me vizion, përkujtohet në një simpozum të posaçëm pikërisht në qytetin e saj. Paralelisht me simpoziumin, një grup të rinj dhe ekspertë të përkatës punoi për pasurimin dhe saktësimin e materialeve zyrtare për të në punëtorinë e Editium Musineko Kalari në Wikipedia Shqip. Simpoziumi është hapur nga agenti Ana Sulja, kryetare e Autoritetit për Informim mbi dokumentat e sigurimit të shtetit. Me kërkesë të familjes, dosja e parë që autoriteti hapi para 2 vjetësh në nisje të punës ishte ajo e Musineko Kalarit, e dënuar
survejuar dhe përndjekur për vite me radhë. Dosja e Mysinec është hapur e para, ka qenë në kuadrin e 100 vjetorit të lindjes së saj. Ishte një dosje përndjekje. Rreth më shumë se 20 e sa bashkëpunëtorë të sigurimit janë gjithkohës të qepur mbas Mysinec dhe mundohem që ta kontrollojnë sjelljen e saj, të mësojnë çfarë ajo bën, çfarë lexon, çfarë shihesh ka, çfarë studimesh bën fushën e etnografisë, sepse ajo është një albanologe shumë e mirë. Dhe me gjithë këtë përndjekje dhe me këtë presion të jashtëzakonshëm, figura e Mysinec del një figurë jashtë mase e lartësuar, e ngritur, në asnjë moment ajo nuk lëshohet, është një burim qendrese, rezistence dhe nuk e lëshon asnjëherë shpresën për një Shqipëri më të mirë. Vetë dosja e hetimore gjyqësore, pastaj që është një dosje shumë voluminoze, flet për lëvizjen politike që ajo drejton, themelimin e Partisë Socialdemokrate. Një platformë e Socialdemokracisë Shqipëri gjendet në dorëshkrim në dosje, që ne e kemi prurë këtu dhe shpresoj shumë që rinia të rinë që do të vinë sot ta lexojnë dhe të nxjerrin disa ekstrate të rëndësishme të këtij mendimi politik saj. Aty pra shohim një Mysinec 28 vjeçare në dosjen hetimore gjyqësore, e cila vjet i vjet në krye një grupi intelektualësh meshkuj dhe imponohet me qëndrimin e saj, me formimin e saj politik, me shpresën e saj. Ndonse dy vëllezërit e saj asapo janë vrarë, ajo akoma mban velin e zis, ka një shpresë të madhe për një Shqipëri më të mirë dhe është aq e qartë, aq e artikuluar. Pra në një krah është përndjekja, në një krah është tufa e madhe e bashkëpunëtorëve të sigurimit e operativëve që mundohet ta kontrollojnë dhe ta përgjunjin, dhe në anën tjetër është figura e saj e lartë, besimi i saj për të ardhmen, shpresa tek njerëzit, shpresa tek Shqipëria. Kryebashkiakja e Gjirokastër, zonja Zamira Rami, në fjalën e saj tha se sa e rëndësishme është që brezi i ri, por dhe brezat që do të vinë, të njihen me Mysinec Kokalarin. Sigurisht është shumë e rëndësishme që ti jesh prezent në tilla aktivitete, sepse të lexosh Mysinec Kokalarin është një vlerë e shtuar, është një informacion i cili ndër vite ka munguar dhe shumë i domosdoshëm që ti shtohet dhe ti gjithë brezit të ri të njihet me këtë lloj kulture, sepse pa diskutim që ne jemi shumë krenar që kjo disidente, e cila ka luftuar fuqishëm dhe ka sakrifikuar veten e vet, ka folur në mënyrë arbitrare dhe të drejtë për drejtë kundra diktaturës së asaj kohe. Sigurisht që hedhja e gjithë informacioni në Wikipedia është një informacion akoma më shumë i shtuar, sepse jo vetëm të rinjt, por kanë mundësinë të gjithë që të njihen me këtë zonjë të nderuar, e cila nuk pati asnjë moment as ngurimin edhe as hezitimin për të treguar që duhet luftuar dhe duhet sakrifikuar për lirinë dhe për demokracinë. Është kënaqësi për mua që të jem sot prezent në këtë aktivitet dhe sigurisht për mua është një vlerësim shumë i madh për rininë e këtij qyteti, i cili në asnjë moment nuk ka hezituar për të marrë njohuri rreth veprës së saj dhe rreth historisë së Mysinec Kokalarit. Për mendimin tim aktivitetet janë shumë të rëndësishme, domethënë rëndësia kryesore është figura e Mysinec Kokalarit që të arrihet kuptohet lartësia e kësaj madhështia e kësaj figure, domethënë qendresa e pashoqe. Domethënë është një shembull i pashoq për shoqërinë e sotshme figura e Mysinec Kokalarit. Është themun akoma ende e pazbuluar se sa e fortë ose sa e brish dhe sa e fortë ishte kjo grua. Ishte një grua që i doli në krye në vitin 44 në krye të një grupi burrash, që krye të një grupi intelektualësh, pa qenë, domethënë e shoqëruar nga ndonjë burr, e vetme, pa qenë mbrapa, si themi, mbrapa një burri ose megjithatë pati respektin edhe admirimin e gjithë këtyre burrave. Pra kur ajo fliste në këto mbledhje, siç shihet nga dosja, të gjitha fjalët e saj ose idetë e saj merreshin parasysh, është ajo që i harton këto. Pastaj, për sa i përket shtëpisë, kësaj unë mendoj që do bëhet ajo shtëpi. Jam optimiste që do bëhet. Dhe mira është që dhe ne si familje duam që të bëhet një muze. Pra është rëndësishme edhe angazhimi të rinjve në shkrimin e historisë dhe për më tepër në enciklopedinë online të Wikipedias, ne shikojmë që ekziston një artikull, por sot ta pastrojmë akoma më shumë se mos për pjesën e veprës së Mysinec Kokalarit, që besoj të rinjt e kanë lexuar paraprakisht dhe do punojnë sot mbi bazën e burimeve që kemi vënë në dispozicion. Edhe për mendimin tim është shumë e rëndësishme dhe autoriteti përpos punës bën edhe një punë shumë të mirë në angazhimin e të rinjve për mësuar më shumë rreth historisë, dhe mos për figura kaq fuqishme si ajo e Mysinec Kokalarit.
Krimtaria e pasur letrar e Musineko Kalari trajtohet dhe diskutohet nga studentë Universitetit e Qerem Çabej, të cilët plotësojnë figurën e saj në aspektin artistik. Kësaj simpoziumi krijoi një kuadër të plotë të figurës së Musineko Kalarit, nga vlerësimi i vetdijes intelektuale, integriteti dhe fryma idealiste që karakterizonte një grua të tillë, te qëndrueshmëria, dinjiteti njerëzor, përfaqësimi i lartë i vetvetes, idet e prirjeve të saj dhe ditët e gjykimit më pas. Ndërkohë, autoriteti për informim mbi dokumentat e sigurimit të shtetit është përgjegjës për zbatimin e ligjit lidhur me mbledhjen, administrimin, përpunimin, përdorimin e dokumentave të sigurimit të shtetit dhe informimin në lidhje me to bazuar në ligjin numër 45 fraksion 2015 për të drejtën e informimit për dokumentat e sigurimit të shtetit të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Autoriteti e mbështet punën e vet dhe vimësin e projekteve të ndërmarra në pajrimet e rëndësishme të kujtesës, që vën memorien historike në themel të identitetit dhe trashëgimisë së individëve e bashkësive, si paraqitja e këndvështrime të ndryshme, evitimi i shprehjeve deterministe, shmangja e përgjithësimeve, trajtimi i figurave historike si individ, sigurimi një baze gjenuine historike, përdorimi i njohurive të nivelit akademik si burime, ku çdo përmbajtje duhet të ballafaqohet e të diskutohet me akademik dhe të certifikohet për njohurit specifike të duhura. Rritet sërish mosha e daljes në pension, tashmë gratë do të dalë në pension afërsisht 61 vjeç dhe burrat 67 vjeç. Për janarit të këtij viti, ashtu siç parashikohet në legjislacionin shqiptar, ka pasur ndryshime për sa i përket moshës së daljes në pension për të gjithë individët që kanë minimumi 15 vite pune me kontributa. Ndryshimi moshës së daljes në pension do të bëhet në vitin 2019-2020. Aktualisht për 2018 mosha e daljes në pension sipas nënit 43 për gratë është 60 vite e 8 muaj dhe rritet për çdo vit me 2 muaj deri në 2056 që arrin në 67 vjeç. Ndërkohë, sipas kësaj llogaritje, mosha e daljes në pension për gratë në 2019 do të jetë 60 vjeç e 10 muaj, ndërsa në 2020 do të jetë 61 vjeç. Ndërkohë, burrat do të kenë mbushur moshën 65 vjeç në mënyrë që të përfitojnë pagesën e pensionit të pleqërisë. Mosha fillon të rritet që nga viti 2033 me nga një muaj në vit për të arritur në 67 vjeç në vitin 2056. Në bazë të reformës të 2014, masa e llogaritjes së pensionit varet nga vitet e punës dhe paga, pra pensioni është produkti i viteve të sigurimit dhe pagës me të cilën janë paguar kontributet. Sa më shumë vite të ketë aplikanti, sa më lartë ketë qenë paga e tij, aq më lartë do të jetë dhe masa e përfitimit. Ndërkohë, personat e siguruar kanë të drejtën për pension pleqërie të reduktuar deri në 3 vite para mbushjes së moshës së daljes në pension të përcaktuar nga neni 92, kur kanë plotësuar vitet e sigurimit sipas neni 92, apo nuk kryen veprimtari ekonomike si të punësuar, punëdhënës ose të vetë punësuar. Ndërkaq nënat që kanë lindur 6 më shumë fëmijë, të cilat janë rritur më shumë se 8 vjeç, kanë të drejtë të dalin në pension kur mbushin moshën 55 vjeç dhe kanë 30 vjeç sigurim. Për të lindurit e drejta për pension pleqërie kërkon 2 kushte, që janë vjetërsia e kontributit jo më pak se 15 vite kontribute dhe mosha që përcaktohet në ligj. Për të përfituar pension pleqërie, individi duhet të bazohet te kriteret mosha dhe vitet e punës me kontribute. Domosdoshmërisht, individi duhet të ketë dokumentin që vërteton moshën e cila duhet të jetë mbi 60 vjeç e 10 muaj për gratë e mbi 65 vjeç për burrat. Tashmë thjesht për ta verifikuar vërtetësinë e moshës, pasi ISSH ka akses mbi regjistrin themeltar të shtresëve. Megjithatë, qytetari duhet të dorëzojë një fotokopje të kartës së identitetit dhe në rastet kur pretendon se ka marrë kompensime të tjera që bashkangjiten pensionit, duhet të dorëzojë dokumente të tjera si certifikat familjare për të verifikuar pjesëtarët e familjes. Kur individi mendon se ka 40 vite punë, duhet paraqes librezën e punës dhe dokumentin që vërteton paga që ka marrë nga 1 janari 94 deri në sot. Për të gjithë ata që kanë punuar pas 1 janari 94 deri sot, listë pagesa janë grumbulluar në arkivin e sistemit të Institutit të Sigurimeve Shoqërore që funksionon edhe sot, ndërsa për periudhat kur individi ka punuar para 94-s, shërben libreza e punës dhe nuk është e nevojshme të sjellë vërtetim page. Përqendrohemi në këtë moment në zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Presidenti iranian Hasan Rohani tha të hënën se Irani ishte vendosur zgjeronte programin e tij ushtarak dhe të raketa balistike pavarësisht nga presioni në rritje nga vende armiqësore për frenuar punën mbrojtëse të Teheranit, njofton televizioni shtetëror. Ne nuk kemi kërkuar dhe nuk do të kërkojmë leje për të zhvilluar lloje të ndryshme të raketave dhe do të vazhdojmë rrugën tonë drejt fuqizimit ton ushtarak, tha Rohani në një fjalim në sheshin Asadit të Teheranit, ku 10 mira u mblodhën të shënojnë 40 vjetorin e revolucionit islamik të Iranit.
Rohani gjithashtu zotua se Irani do të mposhte sanksionet e aplikuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të rivendosura pasi presidenti Donald Trump u tërheq nga marrëveshja bërthamore të Iran në fuqitë botërore vitin e kaluar. Populli iranian ka dhe do të ketë disa vështirësi ekonomike për shkak të sanksioneve, por ne do t'i kapërcejmë probleme duke ndihmuar njëri tjetrin, tha Rohani. Më herë dhe Bashkimi Evropian i bëri thirrje te Iran që ndërpres programet e tij bërthamor duke kujtuar edhe një rezolutë të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, të cilën Irani ka firmosur. Kreu i ri Kristian-Demokrat në pushtet në Gjermani, Angela Merkel zbuloi planet për një shtrëngim të rregullat e migracionit, pjesë e një lëvizje për distancuar partinë në udhëheqjen e saj nga paraardhësia e saj kancelare Angela Merkel. Disa nga propozime duke përfshirë planin për kontrollin inteligjent në vend në kufit gjerman, për aq kohë sa kufit e jashtëm të Bashkimit Evropian nuk janë të sigurta, mund të rrisin lidhjet me partnerët e saj të koalicionit social-demokrat, por zyrtarët shpresojnë se planet të shpallura pasi 2 ditësh diskutime të brendshme partijake në të cilat Merkel nuk është ftuar, do të tregojnë se partia ka lëvizur nga vendimi në nënshkruar i kancelares për të pranuar më shumë se 1 milion refugjat në 2015. Ajo që ndodhi në shtator 2015 më pas ishte një përjashtim humanitar, u tha Angela Merkel antarëve të partisë së saj CDU. Ne duhet të sigurojmë se asgjë nuk do të ndodhë kurrë, që ne kemi mësuar nga eksperiencat tona. Rusia dhe Turqia kanë rënë dakord të hënën se ata duhet të merrnin masa vendimtare që stabilizuar gjendjen në provincën e Ibrit Siris pas bisedimit midis ministrave të mbrojtjes së dy shteteve, njofton agjencia e lajmeve RIA e Rusisë. Njoftimi bërë pas bisedimit mes ministrit rus të mbrojtjes Sergej Shoigu dhe ministrit turk të mbrojtjes Hulusi Akar në Ankara për të vijuar një deklaratë të përbashkët nuk ka specifikuar se cilat do të jenë masat vendimtare apo kur do të merren ato. Deklarata u shfaq përpara një samiti sirian midis liderëve të Turqisë, Rusisë dhe Iranit të njëjtën në Rusi. Ministri i jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu në fillim të këtij viti tha se Moska kishte hedhur poshtë idenë e Rusisë dhe Turqisë në ngritjen e operacionit të përbashkët për të shtyrë militant nga Ibridi. Deklarata e së hënës, siç është raportuar nga RIA, foli për nevojën në veçantë për të marrë masa vendimtare për garantuar sigurinë në zonën çmilitarizuar të Ibridit. Pavarësisht nga provokimet, ne theksuam rëndësinë dhe nevojën për të vazhduar partneritet mes inteligjencës dhe forcave ushtarake të dy vendeve tona për të vendosur paqen dhe për të mbështetur stabilitetin e Ibrit, tha ajo. Rusia, një nga aleatë më të vendosur qeverisë siriane dhe Turqia ndërmjetësuan një marrëveshje shtator për krijuar një zonë çmilitarizuar në rajonin perëndimor të Ibridit, që do të ishte pa armë të rënda dhe luftëtar xhihadist. Qeveria socialiste e Spanjës së Union të miratoi një dekret të premten e ardhshme që do të urdhëronte heqjen e mbetëve të diktatorit Franco nga një mauzoleum i madh të Madridit, tha një zyrtar i lartë i qeverisë përojtës të hënën. Më shumë se 40 vjet pasi ai vdiq, era e Franco ende mbetet një subjekt i ndjeshëm në Spanjë. Plani për të lëvizur ertrat e tij ndaj shoqërisë spanjolle dhe partitë politike është vonuar disa herë gjatë muajve të fundit, derisa dhe familja e tij kundër vihet zhvarrosjes. Pasi të miratohet urdhri largimi, qeveria e kryeministit Pedro Sanchez do t'i japi familjes Franco 15 ditë për të zgjedhur një vend për mbetjet e diktatorit për t'i rivarrosur, citojnë burimet për mediat spanjolle. Gjatë studimit të Francos në vitet 1939 e 1975, 10 mira kundërshtar të tij u vranë dhe u burgosën në një fushat për të zhdukur mos pajtimin ndaj tij. Deri në 500.000 luftëtarë civil vdiqën në luftën civile të mëparshme, duke transformuar vendimin e Luginës së Rën, të shënuar nga një kryq 152 metra mbi një mal dhe kritikuar si monument i vetëm i mbendur i Europës, i njohur dhe si fashist në një përkujtim të viktimëve të luftës brutale civile, është një ambicë e gjatë e Partisë Socialiste. Premtimi i Sanchez për të hequr mbetjet e Francos para përfundimit të mandatit të tij ishte një nga disa masat e profilit të lartë që synon të bënin thirrje votuese të krahut të majt, së bashku me emërtimin e kabinetit me shumicë femra dhe fillimisht marrjen e më shumë emigrantë të shpëtuar në mesdhe. Plan për miratuar dekreti vjen pas rritjes së spekulimit se Sanchez mund të thërrasë një zgjedhje parakohshme nëse qeveria e tij, e cila kontrollon më pak se 1/4 e vendeve në parlament, nuk arrin të bëjë lidhvënësit që mbështesin buxhetin e saj të mërkurën. Familja Francos ka thënë se nëse mbetjet e tij do të hiqen, ai duhet të rivarroset në katedralen katolike Almudena në Madridin qendror, ku vajza e tij është varrosur dhe ku familja zotron një hapësirë varrimi. Por raporti i qeverisë dhjetorin e kaluar arriti në përfundim se katedralja ishte pa përshtatshme se një vend varrimi për arsye sigurie. Pasardhësit e Francos kanë ndërmend të bëjnë apel për çdo vendim për të lëvizur eshtrat e tij sipas mediave spanjolle. Duke në pas informacion nga bota, përqendrojmë sërish me informacion në vend. Inspektorati i Punës ka vendosur në inspektimet e bëra 30 milion lek gjoba vitin e shkuar për shkeljen në sektorin prodhues. 89.2% e inspektimeve të kryera nga Inspektorati Shtetëror i Punës dhe i Shërbimeve Shoqërore gjatë vitit të shkuar janë inspektime me shkelje të dispozitave ligjore të legjislacionit të punës. Në raportin e fundit të nxjerrë nga ky institucion,
Mësohet se vlera e gjoburave të vendosura gjatë 2018-s arrin në 30 milion lek. Sipas raportit, masa administrative e gjobë për shkeljet e dispozitave të legjislacionit të punës është aplikuar në 175 inspektime të kryera. Krahasimisht me numrin e inspektimeve nga çdo deg rajonale, kjo masë ligjore është aplikuar në 1.4% të totalit të inspektimeve të realizuara nga 12 degët rajonale. Sipas llogaritjes së një mesatare për çdo lloj aktiviteti, vlera mesatare e gjobave rezulton më e madhe aplikuar në aktivitetet prodhuese, elektricitet, gaz, ujë, ndërtime në mënyra karriere, aktivitete me rrezikshmëri të lartë për sigurinë e shëndetit në punë. Për sa i përket masës ligjore pezullim, për shkeljet flagrante të dispozitave të legjislacionit të punës është aplikuar 855 inspektime, nga të cilat 844 ose 98.7% e tyre janë për rregullshmërinë e shkeljeve ligjore, evidentuar gjatë inspektimeve për marrëdhëniet punë jo korrekte dhe 11 janë për rregullshmërinë e shkeljeve ligjore evidentuara gjatë inspektimeve për sigurinë dhe shëndetin në punë. Vlen të theksohet në punën e kryer gjatë muajit maj 2018, kur ritmi i punës në drejtim të cilësisë së inspektimit ka rezultate direkte në zbatueshmërinë e dispozitave ligjore. 80% e inspektimeve të kryera gjatë vitit 2018 janë rezultati i punës në periudhën maj-dhjetor 2018. 72.4% e inspektimeve për shkak ankese, 97.5% e inspektimeve rastësore, 95.6% e zbatueshmërisë së informalitetit në punë dhe 95.8% e rekuperimit të kontribuesve të munguar në skemën e sigurimeve shoqërore. Përqendrojmë këto mendet e parashikimi i motit, ku grafika na me motin për ditët në vijim. Gjirokaster.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, fotolajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit, përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit në vijim bashkë. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.